Për shëndetje miqtë të dashur të gazetës online Fol Drejt. Mirë se po takohemi edhe sonte. Sot me mua dhe me Albinin e kem një mysafir pak më të veçantë. Edhe kem vendosë me trajtu një temë pak më ndryshe, se herat tjera zakonisht jeni mësumen apo me letërsi, me njerëz librit. E sot kem dashur pak me bo një ndryshem, kem kalu ka pjesa e sportit, me po pak se çka ka pjesa e sportit, konkretisht futbolli. Sot me mua dhe me Albinin është futbolisti që tashmo ka kalu i ka thyku fit Kosovar, ka rrit me lujt edhe në disa vende jashtë shtetit të Kosovës. Albin, na e kem zakon me ja gjujt topin, kështu që Sejdi Aliu e prezenton vetën vetë. Sejdi, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, falem dirit për ftesën, jam Sejdi Aliu, i Drenicës në fakt. Si na, në kejtë zero dysha. Kom lujt pak futbol në Kosovë, në fakt 3 vjetë, prej viti 2015 dhe në 2018 për këfë Feranikelin, më spari për kadet, junior, pastaj edhe në këtë parë pak. Ka qenë një eksperiencë mirë e veçantë, por si në Kosovë mu, mu desh me dalë pak edhe në Gjermani, kom lujt për Ilirinë e Rozenheimit, më shumica ka qenë shqiptarë aty, por edhe Gjerman kena pas shumë, por si shqiptari i Kosovës në të nuk kom pas edhe fart për kraje. Pastaj një vit e gjysë kom vazhdu që shtë, por s'kom pas edhe për kraje edhe që shtë si gjithë, mo po dijet. Pastaj kom kalu të Kosova Minhenit pak, një 6 muaj aty. Edhe aty njëjtë, nuk është që kom pas në e farë për kraje. Ka pas perspektiv me lujnë Gjermani? S'kom arrit me bo diqka të mëllë atë. Kom kalu të Plattenhalm në Stuttgart, atë kom pas edhe për kraje edhe qka, po kom pas një lendem traumë në gjumë. Edhe më desh me dërprej për disa ko, pas taj mon nuk e vazhdo për futbolin. Besoj që i këthej është prapë, është një pauzë dhe shkutë, po... Nuk besoj që vazhdoj mu. Si dijet e shojmë nështë se i dinë përfaqësuesit të Kosovës. Nuk besoj. Kur ke fillu, se i di kësha dash më këthy në fëminin tane, kur ke fillu pëse bashkë futboli? Po, në që thmi jam konë gjithë, dhe bobën e më posë futbolist, por dhe vlaznit, shtu që familjarisht në akonë, e që thmi këmë posë shumë qef me lujtë futbol, e këmë vazhdu që ato, jam konë lojtari mirë, po të se dishti. Feronikli ke lujtë për ekipin e Drenasit që i bjen përfaqësuesja e komunës e Drenasit. Komunës e Drenasit. Qështë janë konë gjendjet e ekipes ato? Ato nuk janë konë gjendjet e mija që atë ku, edhe pse i në konë kampion për 2 vjetë. Por s'ka po se gjendja u konë katastrofës. S'ka investime nështë asa? Nuk ka po se investime. Ka po se edhe shumë lojtë shituna. Edhe pas taj vija të shkatrimi i klubit, që nuk e mbështeten. Asë presidenti i klubit, asë kryetari komunës. Edhe u shkatru, edhe i humbëm tituit, edhe i humbëm emrin, edhe gjithë qka. Edhe historie të një. E tash është gjendja e Feroniklit? Tash është edhe në ligë e dytë. Bashkë me Drenicën tash? Po, bashkë me Drenicën edhe... E ka ndru emrin, ka po Feronikli 74. Pse e ka ndru emrin? Se nuk ka leju se... Për shkak dështime edhe falimentimit klubit nuk leju të edhe emrin njajtë mu përsërit. Edhe do të mjashtu që atë Feronikli 74 që me vazhdo apet. Unë kam po që ka në Skënderë e Sedi, po në Drenas ka dhe lojtarë të huj që vinë. Po, ka shumë. Edhe atë ku ka pas, po edhe tash. A, është që si kusht i klubit që duhet me pas? Jo, është që kusht. Nuk është që kusht i klubit, po që pas dëshirës edhe blerit që i bojnë, po edhe vore që ka kërkojnë trajnirit. A, si shkon ma mirë me investu në futbolista vendorë, se sa me pru prej ashtë? Janë shkollat të futbolit e dhe si idea, po pak prodhimtar janë në Kosovë. Pak unë po që prodhimtar. Pak, se shumica janë, jo shumica, po më thonë në atë nëmë, për qenë janë vetë një shumë. Se unë e vetë jam konë edhe kadet në shkollë futbolit të Feroniklit, kur vishin ekipet e jashtet në kërkim lejtarve të ri, nuk që ishën ata që kanë, ose din me lujtë futbol, po veç... Kanë talent. Po, që kanë talent, po veç... Bjemni. Kanë posë të njafshëm, ose të dvejtin. Edhe tjertë i lonshin... Bjemni. Po, flasë, kushlas, bjemni, po hanë familje. Po. Po, posë familje. Edhe ata gjithë kanë dështu, sështë që kanë lejzë. Nuk njafënë në lejtarë Drenosit, ose... Kur thanë familje, besë që shpekuptan për kanë po flasë, për shumicën Feronikli, po edhe në Drenis, për
Edhe në futbol. Po, gjithmonë është kjo punë. Patjetërisht. Po kur stadion bën me lut, dëgjysh familja sa do me kanë stadion e bukur. O, më mirë futbol se më shumë mjek me myt njerëzit. Jo, pet. Kur të kësh. A pet mirë ki. E, po pjesa e stërvitjeve, për shkak pjesa aktiviteteve, çka keni zhvilluar mrena, çka kishë shumë me tregu pak, çysh është zhvilluar atmosfera mrena klubit. E stërvitjet më shumë kanë qenë veç vrapim kur gjoks s'ka bot diçka, s'ka pos edhe trajner duhun për me pos stërvitje klubit. Tash nuk e di, ka shumë kohë që e kom lanë, po se di tash ka ndryshuar nëse. A më atëherë s'ka pos diçka që mus, me ditë më stërvit ose me pos stërvitje të mirë. Po me pos me marë mësim profesional. Që me konë shumë i pregaditëm për futbol ose për më largë. Tu që s'ka pos diçka. Sa je konë se di në pjesën e Feroniklit, dhe më thonë për gjatë pjesën sa vjeqare ke qenë. A keni lujt jashtë vendit, a keni marë pjesë, apo veç mërna Kosovës? Edhe jashtë vendit ka pos zhvillime, po nuk i kanë marë lejtorët që kanë talent ose që duhet, vetëm ata që interesojnë ose që kanë qef me i po dikun më lejtë. Po, ofërvejtë. Edhe sështë që... A e kujtonë kanë... se i di, po këthejna kështu të ato pikat pak ma nostalgjike, gollën e parë, kur e ke dhonë? Si në në fakt, këmë lujt në brejtë skrahut, sështë që këmë dhonë shumë golla, po e kom një gollë e për Feronikelin, ama u konë kunder dy korrigut, në konë të u 5-0 në pjesë të parë, në pjesë dytë e kom dhonë në i parë 5-0, dhe tani në pjesë dytë e këna barazu komplet 5-5, edhe kom bo një asist, që atë luje kujtaj shumë, se u konë ma e veçan për mu shtër shkak rezultatet dhe barazimit që këna bu. Kështë të thonë, më s'kajep gol kunder Drenisis, se ma shumë gëzohen, ose Drenisis, kur t'jepin Foreniki. Kënë jop, edhe kënë Drenisis, në barazim 2-2, sështë që gëzohen, në i sanë përgullë. Jo, po, po e kështë në bozë rivaliteti që është, jo, po gjaj malë në... Na nuk kena posë, asin, në qatë kërë që jam konun, sështë... Po tash, ka funu pa të shfoqë kërë gjash shumë, po flasë të publiku, nashtë ajo të... Nashtë ta të publiku, amo të lejtorë, nasë kena posë, nasi për qomi, ose diqka. Se e mështë i Drenicës, ose e mështë këfe Drenicës, ose e mështë këfe Feroniki. Po sërë të derbet lëkaleve që e di që janë shpesherën shumë atë zjerë, normal, amo, jo në mana në fusha të, normal që ka posë edhe aksionës, jo që kina posë në e fërë. Mm-hmm. Në i gullë vetë kështu si a ke dhonë, jo? Jo. A është po të bëllës të mirë kërës s'ka dhonë auto gullë? Bile di kam me dhonë. Ja, të s'ka ndu. Po për shemëll të kushtet, ne ishim, pak në një thoja, i kujtoj prej kampionatëve botnore, kështu që i këqëshim. A keni lujt edhe pavarësisht gjendjes atmosferike, për shembull në përshi, në borë, po, kena lujt në përshi, në përbur, në përlaq, stadiumet e Kosovës kejtë bon, ashtu. Edhe atë këna lu, që sërri kja stupi. E ka një farë të pijit tol, gjelëve të të qëtru. Se së ne të gjushet e upin zhaukas, se gjithë këcej, kështë pej... Se me gjithë me lu rakbi kështë dhe me nga, ma letë ju këshra. Po, fushë, së është të si rakbi e bajke. E, kushtet tona? Po, thu që dhe gjendja e ekipës Skënderajt është e njëjtë? Ka qenë mirë dhe vitin e kalon, tash ka kalon ligë dytë, po... Javët e parat, ligës fillon kesh, po pak honi për mirësim Drenic, nështë edhe lejtarët e huaj që po vinë pak për e zbusin këtë gjendje, po... A Drenica për herë të parë është në ligë dytë? Për herë të parë, prej masë luftë e skandodhë. Skandodhë. Do më thonë, Feronikli ma në avantaj se këta tota. Po shkohuj, që atë ku nuk e dija ka pas investim, a shkandodhë që u shpallë kampion, po... Që atë ku ka pas investim, po... Ma shumë ka posë edhe shpërblime lejtarëve, se jepshim edhe shpërblime veç sa me arrit diqka. Po mas atyne 2-3 vite që i patëm sukseshme, mos ka posë. Se bo u bo edhe shqitja klubit, u bo edhe ndërhyrja në politik, Ramiz Ladrovcit, edhe shumë politikanve tjerë, që tani mo veç mërë të përzën edhe tashkë i akujim. Ajo ke këgje po ke artë prej kampionit, me njerë po mdoqit vitin tjetër e shvaro prej ligë. Edhe në Europë kena akuar pak sukses. Në shku largë me Feroniklin, po nuk patë investime dhe po në Europa Ligë, në konë kualifikime dhe shkoj mirë dy ndeshjet e para, tretën e këna posë kryesorën që o do të me hinë fazën e grupe të Europa Ligës, po e bo një shqitjen e ndeshjes që gjithë mund të politikanë të unë, se kanë marë porë kërë gjatë mira, edhe nuk mund të më kualifiku. Pa vashesh mundit juj? Po, nuk mund të më kualifiku për në Europë. Se ndoshta ishëm ka ekipi porë, se tash që Balkoni që është në grupe, shumë kanë në atë kohë s'ka posë e kep tjetër. Edhe Prishtinë e ka dëntu, po s'ka mujtë me arritë. Ka arritë Feronikeli. Kërëmë në.
Kumë rrinë drenasi as Prishtinas. Për ata është mirë gjithmonë më shqit klubet të privatnikut, për shumë suksese në Ballkan që ka aty realisht. Jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm, nuk intereson me shqit lëmin, për intereson se dhe që përfitimin në po përfitimi është më i madh se kualifikohesh, se nëse është çat lojë ke mbaren çatë, po. Se kualifikohesh ke gjithmonë fitim. E shumë të Ballkanit, po dhe Dugazini ka qenë bajgë mirë këtë vetë me Sajdi, po tash realisht që për në manë bilen e kje pa tje Ballkanit. Ja, vëqë Ballkanit e kemë përpore, ndryshe, s'ka tjetë. Po, kështu stadiumi, se i din në kuën tane, a, ka qenë imbushur, a ju ka ra me lujt për shambull me 2-3 shikus, se në është një informativi kër është stadiumin plot. Në ka ra dhe pa shikus, edhe me shikus, edhe me pak shikus. Edhe po, këtë pashikusa? Edhe pashikus këna lu. Shumicën e gozë është se s'ka pos. Po mas shumë të që ka pos ndeshën që këna lujt na, u konë kënder liris për Izrael. Në gjithë mund ka pos, u konë stadium i mushtë. Sari në shku. Se që atë ku edhe në konë të erinavu stadiumin, shumicën e ndeshën vendas këna lu në për Izrael. Ata pak ma kështë në shta, ma dhonu po futbol, pa ata e kanë punën kjesë edhe, nuk e di e ka lutë ashtë liria në ligë, po në Superliga ashtë në ligë dytë. Nuk e di se konë për cilë mo, po që atë ku konë mirë. Edhe liria ku mirë, po ma shumë mirë ako na. E sa i përket ty në klubeve në Gjermani që ke lujtë, të tonë janë të dhejqë në prej shqiptarëve atja, po? E, ato dy, Kosova Minenit edhe e liria Rëzenhojmet, e këfe, cëfe Pladelshojmë, jo konë në prej Gjermanve dhe dhejqë. Pse, se di, menon që nuk ka pos perspektiv, se ata i dojnë perspektiv shqiptarëve që jetojnë atje, apo... Po ma shumë atë atje, se edhe unë si i ri nuk e kom ditë edhe gjuhën në qatë fillin kur shkova. Mm-hmm. Po, është e kuptushme që në mundesh mos me njëvë gjuhën në nivel të avancum. Po, edhe nuk më mërshin fort seriosisht, ose diçka, nuk e di, arsyen. S'ke po për krahje? Jo. E të pjesa e Gjermanve për shembull? Po edhe të Gjermanë, kom pos pak për kroje. Ta shumë, mund me kuptu për shumë pëse Gjermani në këtë Fransë, se funja është i huj, mirë për shqiptarët atje. Jo, ma shumë nuk dojnë shqiptarë se Gjermanët. Shqiptarë nuk dojnë me arriti. Kjo interesant. Ma shumë dojnë shqiptarë, se ma mirë kom kalu në Pladelshajmë, se sa në një liri të rëzënoj me të në Kosovën Minirit. Shumë interesant. I kemë këta në gjenë e këta mos me përkronin. Kemë përshtypje shumë tjera për mërgjimtarët, a fakt nuk është veç pjesa ata është kështu të futbolli, po në përgjësi, edhe kur shkojmë dikosh atje që shkon edhe kështu edhe prej tafërmëve edhe prej plot rasteve në kush që është ta mirë pritën sa duhet. Po kem gjen këta mos më përkron një tjetër, ndër na stadion sport po kena kalon diçka. Ama mos ti dikush prej mërgimit këtë marr me lunë na çështë e mojm. Normal, është ajo është pak më ndrysh. Se i kem këtë bindje na që edhe Granit Gjoka edhe Gjerdan Shaqiri për shkak kanë nisur prej zero, sa ata s'kan pik prej qellit në suksesin ku janë. Kishin fat ata që kanë për shkolla zviceranë, se më pas kanë në shkolla shqiptare. Edhe Ramoni që luan për kampionin italian tash Napolin. Po. Edhe Ramoni që ndrenit, ka luajt. Edhe ja kanë nisur prej Lucit Kosovës. Fakt se këtë nisin prej zero ai, edhe. Ai ka pas për krojën edhe të prendve, edhe ka pas njefshëm edhe ka arrit me dalë me depërtu jashtë. E ti se i disa ke pas përkraje prej rrethit tërë? Unë e s'ku pas përkraje prej rrethit tërë, se u konë edhe vlavi jam i modhe që ka lujt për drenicën, në atë ku, po s'ka pas edhe ajt diska që ka arrit. Adin, se të na në përkatun e zakonisht pjesë e qoft art, qoft sport, ju doken se jo profesion edhe që s'munësh me mbjetu. Edhe ta bujnë bëjt hajt pjesës po dhe hajtë s'ka sen piksoj. Ej, vlavë ma, hajtë se s'ku marrit unë e kur gjanë, s'tis arrit të kur gjanë dhe s'ku pas përkraje. Kesë të bëhet pengesë, dyqysh. Fakt. Edhe tani që është të shkej. Së këmë posë përkëroj. Si vetëmi prej të rive ose prej taleteve që shuhet në vendin tonë fatkesisht, kryesisht këta që vina, që vinë prej katunëve, kemi pak ma të fështirë me i hapru këto në këtë, edhe ku do tjetër, sepse dhije që shpërshkanë dhe dhije që shpërnojmë. Po që nëse ne në jeri në Evropë, mund ka një vështirësi, ne kemi dy vështirësi për me arrit dhe i dikon. E si dhe mas zonë që shina nashta 3 ose 4 herë, pak ma vështirës se në dikosh i moshës tonë, i profesionit tonë që gjithet në Evropë ose në Amerikë. Po që është po shpesoj që të po flasë gjithmonë për sport, se për artë është të mbejt ajo ideja e njëtë, po besoj zhvillimi që po ndodhin qofë me Ballkanin, qofë me kombëtarin në Kosovës, që po ndodhin ndryshime, shpresoj që rrethi prind kanë mi ndihmu të rive për me i së përpara.
Edhe pse problem, prap se prap i kanë ato ide që do të më bo na inxhinier, na na profesor, diçka na po, mjek, doktor e kanë krejt, prend ëndrën fëmia. E doshte se doshte e kanë. Po shumica futbollistë që janë talentuar edhe kanë arrit diçka janë pa shkollë, pa diplomë. Po fakt se këto s'kanë nevojë më diplomë kjo talent, ata do në stadion. Tash në Kosovë që është gjithësh me shkollën, shkollë, me përfundu shkollën se hajtë se në futbol nuk ka kur gjonë, duhet. Do të me posa një mbështet i këta të rritë. A më fakt për shemull... Edhe për prindve dhe për... Absolut, për shemull Gjerdani me Gjokën. Edhe ata kur i shojnë tash që lujnë për këmptare, që edhe në gola krejtë qëtë këtë populli, edhe plaku 70 vjetë atje qëtë krenut me ta, mirë pa, a i s'ka pikë në që atë, e ka ndërtu. Mos t'i shkon për kraja në shta, sa i s'kish me mbri. A dhe shumë. Po që është ai tregimi me Bretkocën, mrinë në maje veç ajo është urdhëta që nuk i nin fjalë të këtyne për rreth. E vërtetë. Ndryshe është problem. Pse se ide thuj që nuk kemi o këthy në futbol ma? Je dëshru aqë shumë sa që shemo perspektiv në këtë pjesë? Fakt, që është, amo nuk besoj që këthejnë, apo për në tarme, për thmitë me, ka mu mënu gjithë shka me arritë në futbol. Nëse unë se komplecu që ato në të në teme, ndoshta e ndjek djauli jam, ose edhe vojza pse ju. Me jetu i andrën tane, pse ju. Da është e ka dhe ndrën vetë në i sen tjetër, po shpresoj që në futbol. E ka futbolin ki me përkra maksimalisht 200%. Fakt, se 100% e ki për vetën tonë, për ato që të ka metë në gjysë, edhe 100% e ki për ato si prend që duhet me mështetë. Po të sport të tjera, se di diçka, a kina i kështu a i dhonën, apo veç futbolin? Po dhe tenis, pak jam me dhonën, po ju shumë. Tenisin? A mo futbolin e kam gjakë. Kështu a i ndjek regullisht ndeshje të... Milanës. Të Milanës, e, tash dalim dhe të Milanë. Po një e këtu po më të rësë në Kosovë, kanë shkër ma shumë dime këtë në stadion. Ma shumë Balkonin, se dhe djallim utrës, tash që lumë për Balkonin, po për tritë, po ma shumë shkëjnë Balkonin e kështë. Balkonin. Jam dashëru në futbolin e ty në tash. Ti edhe ti me Balkonin, a? Unë, përveç në televizor që e shumë, nuk jam shumë në shtadhuru si futbol që me shku me këshu në stadiume, po kryesisht e shaloj të Ballkanit, se është realisht është krenaria jonë që të ko, po shpresoj që kanë më bo ekipe tjera, po njerë për njerë Ballkani, s'po po këtu dy vitet e fundit i ka thy edhe ku fejtë Ballkanasë, ka dalë në Evropë, fuqeshëm. Edhe sa të kina ndeshën e Ballkanit me Astanën, shpresojnë për vitore që mi kalu edhe grupët. Kini na i parashikim se jo këta podi që u konë këtë në herë në kampionat që... Po në Kosovë ndeshën e pora hopëm 2-1, po shpresoj që 2-0 fitën sa të Ballkani. Po shpresojim. Nëse fitën 2-0, atër kene me qitë kafe. Me shlet fitën. Me shlet fitën, a? Teresa Albini për lëvdojmë, po e di që lënë mirë, se këtë zakonisht nuk është që pëlqenë shumë. Nuk është që e përqirë dhe futbolën, po zakonisht që në këto pjesë të lojtë rëndësish me Kosovë, në që ka janë ekipet e Kosovë, si përqirë dhe vazhdimisht. Po, ato e dime dhe Facebookit bombardohet prej... Gjeth. Ajo dashnia vlonë për komtare të Kosovës. Se i dy pëse bash Milanën? Po, nështë ta është prej i vogël garant i rritë me Milanën. Prej vitit 2005 të finalja hidhur në Lisbon që kënë kënder Liverpoolit. Për jasë e kuë në jam kënë gjithë mund të fazi Milanës, a pëse i vogël. Edhe më të ka dhërë diqka drejtë, bëllë më zohë që ka fitur Liverpooli. Atë kuë nuk e di pëse. Po, në atë kuë e ka lujtë mirë Milanën pjesë pa orë, që arritim me 3-0 shifrat, për pasaj në pjesë dytë u dëfërmu si ekipë, arritim me parazu Liverpool dhe me fitur penaltia. Është e euforia, nështë edhe ekipëve që thuj sa tere siguraj... Po, në pjesën e pare siguraj 3-0 dhe tha që më baraj luja këtu, se su konë Liverpool dhe që jep diqka ma shumë, po në pjesë a dytë kalëzaj kërit këndër. Po është nështë edhe forse ati futbolit anglezë, aty në që zdërzohen që nështë edhe shumë, jo si kamtarë Anglija është të dështu kove të fundit, por si... Nuk ka të bëjë se mas dy viteve u akmarëm në 2007, se e këthëm favorin të unë, Liverpool në pashtë në finale. Se edhe një pytje gazetareskë është të pak provokuse, pse ju e në teri po Milano? Po, ti edhe onë edhe krejt në akim gjokun e kuqë. Në e kina të kallë. Në kader që. Edhe flamuri i komtarës të unë, dvet me, se përfaqësuesja e Kosovës nuk është komtarja e Kosovës. A ma është të marë pjesë në ligë të kumbë. Është komtarja e Shqipërisë që është kuqezi. Edhe për që ta dhe Milano? Po.
Aho, më falë, më të bo një pytje, aho ligë të përfaqësuse, aho ligë të kumbë? Ligë kumbë, vështë. E pëse merë pjesë Kosovë, pra? Na e njëmë si përfaqësuse e Kosovës. Jo, pa. Jo si komtore. Alo, nuk e ka rritë qatë... A më thuj unë, se na dhe njëmë si komtore. E, po te një si komtore, unë se një si komtore. Unë jë me përfaqëshme. Për një komtore na e kemë, në është komtore e Shqipnisë, kjo është përfaqësuse e Kosovës. Shpresoj që të bëhet dardhania më e tashme. Që mos të kemë këtë përfaqësuesin e Kosovës, të kemi vetëm komtore të Kosovës deri në fund. Të pas shkruaj Zoti. Në qishin në vesh në me t'kallër, kallër e zeta më të me konzumër. Me s'kom di shtu të manë që është kaq fanatik se puni fanil din të erit, kurse ka bos. Me pas dit. Nëse kësha vazhdu me festin. Jo, të nga kishtë është të podcastin, mas ne. Te Milano, po në alë, nëse i dhe, kështë, kënë e kishtu favor prej futbolistav që i ke pos ma here që s'janë sot, që janë sot, që shurgjendja dhja Milano, së në s'kom haber. Kam këqyrë për para futbol, Arsenali, Henry, kur lu i ke? Unë i kom përcil shumë lojtarë Milano që janë kohë të mirë prej Shevçenkos, se Dorfit. Po mas shumë ti që duhe... Shevçenko në mojë me nësijem. Po. Edhe e kom doshtu se dhe Izi Zlatan Ibrahimovic, e i ka një vend veçant të unë, e kom e pos gjithë, gjithë kom e kom në adrusi ti. Atë ka inspiruaj Ibrahimovici për me lujtë. Pa tjetër, edhe tash që përna këtë jetë në bërë drejtus në skodrën e Milanës. Se pas kërkojnë ma. Edhe pse i kem, i ka në 42 vjeqë, po i kem si në bërë drejtus. Edhe shpresuëm se aja ka mentalitetin fitus, gjithë e ka pos, edhe gjithë Milano ka rritë sukseset moja me ta. Po thu që ka me që për para? Normal, për qatë punë është. E për këtyre futbolista të ri që ka diçka zhvillime në Milano, ka është, ka gjinët, ka radhitet Milano. Për momentin La Liga është apo i Serie A, Italisë, Serie A. La Liga. La Liga është Spanjë, Serie A është Italia. Ani dhe sa ta si njëti. Për momentin radhitëm në vendin e tretë, 5 pikë më pak se Interi, fatkeqësisht që është vendin e parë. Po, në fund të shpallëmi. E nuk e një vashtë në fund, që thellë njerë? A mu ishë me ma përserito njerë? Milanat në fund të shpallët kampion, edhe pëse është Inter. Je që të para që këmë shpallë kampion. Inter mirë dhe është në vendin e por, po. Ani, zdo më thonë që ka me konë, veç ka ka njerë për njerë. Po, është për filim. E Milano ku ke? Në vendin e tritë. Ani, nuk ka me konë këtë port, mirë, është në ka qenë që është dhejrin, ka fundi sezonit i ndjenë vend por, po arritin më shpallë Milano. Tash me Ibrahimovicin, besojnë në përfërcem. Dhe, shpallë mi kampion, s'ka tjetër rrugdolli. E prej këtyne pjesës të anglistash, që shi bjen liga aty nëse po jërë futi këtë? Premier Liga. E, Premier Ligës, kone në kishe vequ. Arsenali. Tamo, mirë. Pas na morë vesh më futbol, dhe më thonë. Pas në morë vesh në futbol, dhe përdojnë që e këndonë. Edhe mështë është se ko luen shumë matë mirë Premier League, për më mindin edhe të të nejemi, po është Arsenali që e këmdo është dhe për i fillimit si ekipi dytë mas Milanës. Që ishtë të popajtëm se vetë Arsenali më ka pëllqin në Angdi. Po, edhe kërë konë kuën e SS Farve Vëgosit. Po, edhe Van Persi u konë i mojmen. Po, Van Persi u konë shumë i mire, po. Une kërë dojnë Fabregosit për talonë më futbolit. Dojnë Barcelonë më. Prej atërë, së këmë gjurë futbol. Albin, po kalujna pak ka pjesa e Kosovës. Se ta shkejtë Evropën e botën, mësumë që ka ka, po që ka kena të Kosovë, që shina na me sport, që kështë me bo një komend. Bashkë me se di normal. Një bashkë me se dim kështu rreth. Përveç ma i lindës që me gjudo, jenë në krye. Është fatkesi e malë që politika dhe sporti janë ndërlinë nuk po flasë për politikën e mbranshme, për politikën e jashme që për shumë vite Kosovën që nuk e kanë pranu si shtetë federatët e ndryshme që kanë stagnua dhe kanë bejtë sporti. Ta shka fillu pak me Ungrit, normal, aja fabrika e malë e gjudës është të vazhdo me kërë suksesi edhe këtu. E lagë e madhimi që bo zëvenës presidenti UEFA-së? Edhe janë po flasë. Po flasë gjithmonë për njerë për donën pasaj të eksporti futbol, po mendojmë që edhe futbol dhe kome pas sukses. Se pat një futbol dhe një epoktar, po dikosh i ramësish edhe e hupi hapin. I ramësish. Po, po. I ramësish, po. Shejtani. Deri një politika dhe të taman se gjithmonë të... Po vdekja e Fadil Vokrët e hupi gjithë gjithë. Fadil Vokrët... Saj nuk ka të leru kësi sene në futbol dhe dalavire rana. Fadil Vohrë ditim i mbajtë ato, po vetë emni Fadil Vohrë, këna e dim që shumë futbolistat Kosovës
kam mjaftu një telefonate Fadil Vukrit edhe më këthy në komtare në Kosovës. Mm-hmm. Sot kemi shumë që lujnë për Kosovën edhe ndrojnë komtare, qoftë me shku në Shqipni, qoftë edhe në Zvisa. Por ashtë e fundit Milendaku që është në godë për komtare në Shqipëris, e nuk erë në përfacusën e Kosovës. Por shkaku që edhe ndërhyre e politikës, por është edhe mungesat i emnit Fadil Vukrit dhe prezencës Fadil Vukrit. Kjo ka bërë që futbolet tash në kamet anësh, gjud është duke prodhu vazhdimisht edhe medali, edhe gjudista tri që zërë po dalin më të mirë. Në sportet tjetë... Gjudiste, po edhe gjudista, se Akil Gjakova, Akil Gjakova tash është i vetmi që morë medalje, nuk morën gjudistet. A më kanë morë bë, Majlinda është kërënari. Po, Majlinda, Nora Gjakova. Nora Gjakova, janë vazhdimësi të basketbolit tash, jenë disa ekipe që po vazhdojnë me pas suksese, po që nuk po dalin për të i Balkan, për të i Balkanin, në Evropë nuk po kanë shumë sukses, volejbolit, sportet e tjera, thjesht kanë vejtë sportet lokale. Që për në do të me cekë si Skënderaj, vetë mja krenari e sportet në kanë vejtë klubi volejbolit Vajza. Sportet e tjera kanë vejtë kretë anash. Sporti preferon Halvin Cilek e Jotip? Unë për vetë i kom lujt basket gjithë, kur s'kom lujt volejbol me qika, nuk di pse kur s'm ka të rjek, as shkollë fillore, as shkollë mesme. Vallai në për futboll, për kam dy kom çmajt, a? Zakonisht më kanë shtypur ti atë gjë se e di ti që kem vruajt. Sa po rezultati. Nuk është shumë që jam i dhënur me sport, po nashta me vit e vit është që s'kum luas futbol as kur fash sporti. Un futbol kam luaj kështu si në shkollë fillore, me se që jam rrit me vllazni i dyqysh, kom pas pak preferencat sportit si djemt. Edhe kom për cilë i kom njoft, ama me lujtën kom lujtë basket gjithë. Me qika, s'ma ka basket është pak ma i mirë. Se më konë shkollë të mesme, kom lujtë basket me shkollë, po ma tani kom thjesht angazhime si bandera. Po, thjesht angazhime tjera kam po që... Një ditë një lojtë tani s'pe qitë shumë bashkë me se dinë ma se që veç për dhe... Se futbol s'guzoj, në unë për vitës kështë guzu me hi me lujtë me ta, kështë që tenis, nashta bojmë diqka. Bohëm bashkë, nashta ditë bojmë diqka se. Vështishëm, dhe të ngohë se ndryshë pas. Nëse nuk keni diçka me shtu, se ti nëse s'ki diçka me shtu, ka pjesa këtu, që kisha dosh diçka me cejka, kujtime tu atë Gjermanis, kisha dosh me kalu të pjesa e Valës, me prapë më këtu i ka letërsia pak me më fresku me interpretimin e soj, edhe me po qa ka për zjedhë me la ledzu. Në regullë, të ndëgjojnë a Valën. Kalojmë të Valja. Unë birët. Unë biri jëtë Kosovë të një dëshirat e heshtora, të një ëndrat, erat e fjetura me shekoj, të një vuajtjet, gëzimet, vdekjet, të një lindjet e bardha, ca që të tua të kalura, ta di gjakun që dëvlon në gji, dalgën kur të rejh netve të pa gjomta, e të shpërthej do si vulkan, më mirë se kush do tjetër të një Kosovë. Unë biri jëtë. Faleminderit Valës që çdo herë del me na kënaqsh me interpretimin e saj. E poezia sot ke edhe një herë ma e thellë, ma e këndshme se poezitë e tjera. Besoj që Alvin ti ke diçka me shtu, përveç që kënaqesh edhe të pëlqen interpretimi i Valës. Interpretimi po më shumë kësaj herë më ka pëlqyer. Ai është sigurt. Kamerat nalen. Nalen kamerat. Po, jo, është prej aty në poezive emblem gjithë letërsisë të Kosovës që botohet viteve të 70-ta, deri sa në shtet tjetër, në shtetin tonë përëndimor Shqipni, ju kanë kënu traktorav, ju kanë kënu pejlav, ju kanë kënu kuajve, në Kosovë ju kanë kënu atë dashurisë. Se po dhukë shtë? Se shëje poezit e Agodlë, shëje poezit e Hadarejës, për qëka ju kanë kushtu, edhe shëje poezit aty në qëka ju në botu në Shqipni, edhe shëje poezit e Kosovës, shëja dalinë. Hadareja i ka pikat e shiot në gjam? I ka, po nuk ka asë në poezi për që kanë ndërlidhë dhe qashtë e nacionale, përveç që e kemi diskutu në podcastet e kajdu në Havzinelis, po edhe ato Shqipnia Evropë, se e kënoj për Kosovën. Po e di edhe që e kanë varrosë... E kanë varrosë vertikalisht, prej shumë arsiju e tjera është që i këndonë Kosovës, Shqipnia e Enver Hoxhës e vërën. A, është poezia e Saharën që e përshkrujnë? Saharë është e Wilson Bloshmit.
Po veç e di që po është, e përshkruan. E përshkruan Shqipnin që shka qenë, edhe që shashtë edhe që shokon. Se nuk kanë ndryshu ajo një gjendje, nuk kanë ndryshu ajo gjendje asë njëherë. Po të këthejmë tek poezia e Elipodrimi që ta shështë edhe simboli i Dardanëve, i tifozve më të mirë të këmëtarës Kosovës. Poezia flet, avdori bisedan me tokën. Diskutan me tokën që konsideran sinon. Një trashëgimtar që më pas bon disa trashëgimtar të tjerë që e ndjekin rrugën edhe ndjekin idealet e Lipodrimjes, por që jo derisa Lipodrimi janë në teori, ata djemt më pas e shëndroj në vej për djemt e ushtrisë lirëmtarë të Kosovës. Masë ishim të eksporti, vetëm soj kësha rikujtu me mira, mes mira e mira dhe shumorve, kemi edhe shumë sportis, masë vetëm me kemi edhe të ime në sportit, por që kësha dash me vequ një futbolist që ka ra në altarin e lirisë, Bajram Aliu, i cili ka qenë edhe futbolist i Drenisë dhe i Feronikhelit. Ja, së stadion me mbo në amën të Bajram Aliu. Që edhe stadion me Skënderajt bon me krenari emrin e ti. Se i di, që kime shtudi që ka? Poezia kje e mirë, të sështë që jam i dhonë mas poezive, po më pëlqej. Shkohu që për mene dhe Kosovë. Ashtë, për mua dhe për shumë studius tjerë, është për atyre poezive kulminante në letërsin Shqipe. Nuk është shumë simbolike, por është, ka do me thoni, është e madhe. Që edhe në regjim edhe në ka rritë më botua edhe në kohën, kur ka qenë në vështirë më përmendë Kosova. Edhe përse që ja ka vlej që është bo matë të tash. është bo matë edhe shumë, edhe shumë shumë tja. Apo i të është nëse di që ja ka vlej që bo matë. Por që për mu është... E skuadrës matë mirë. Për mu është një matë tjetër që ndashtë të dashë ma mirë me marë Dardanë si sa këta, Kosova është gjakim që nuk falet. Por prapë se prapë është umbiri të Kosova është shumë simbolike. Ose umbija jo të Kosova. Ose umbija jo të Kosova. Ta është na e këdhejnë andonën. Gjatë kështë për 7 vejten. Po pra se kraha sa zemit është edhe shota. Apo? Pa dëshim. Se i ditë diqka për fund që a kishe dasht me shtu një mesaj që a ki me dhonë për këtë ata që aja vlenë me umorë me futbol, dikush në shtaj ka ndër, dikush ka për kraje. Ja vlenë, letë ndjekin letë e shfrytëzoj një mundësi. Dhe mos mingu shumë rrethir, apo? Letë e opin shpirtin fush, edhe rrethi është fjallët, nuk në ulen kur. Letë vazhdojnë për parë një, shpresoj të arrim, edhe me përfaqësuesin e Kosovës larë, por edhe me ekipet e Kosovës në Evropë. Shpresojmë që po nëse shambull e kemi Mejsin, nëse i kesh dëgju fjallët e rrethit ti, jo i vogël, jo trup vogël, nuk e sharrit ku është tash. Ose pra pa marrë. Shkora më nuk ishkon të na që është paragjikuaj. Jo, fakt, po Mesi s'është që ka punu, Mesi e ka dhënë ditë zutit. Po, flas, po nuk ish mirë për përmenë edhe jona nëse kishë të në Kosova. Me paskon të na Mesi në ja qarej, para më nuk që është paragjiku. E, po të shumë. Po flas, gjithmonë që të aspekt, nëse i kishë dëgjuaj, po edhe Argentina me mentalitet, thuj se jenë të njëtë, si kushë se nej, po. Po e ka pas fatin që e dalë në Barcelonë. Êshtë fatin Evropës, për endimit. Edhe ka rritë me vodi qka. Po, që edhe se dija ka shumë në Evropë, po prap njëjtë se mentaliteti i Salum këtu vazhdo me ka një njëjtë edhe atje. Edhe pse kohëve të fundit edhe politika ka shku edhe në Evropë, se i ka vjedhë gati 4 Ballon d'Or, që sështë që i ka meritu. Po, kohëve të fundit e shumë. Edhe aty ka diçka të prezine, po nuk pëmujnë me ditë kërkush, tash është bon më në tënë. Shqyër që s'luj futbol. Se pa fitan me i si gjithmonë edhe pse nuk pë meritan. Të pajtona, të pa dyshim se nuk është me i sipi aty. Po gjeti me Realin, a? Pak. Që? Së është puna e është puna realitetit. Realitetit, po është. Se vrejet. Së është, pse e ka fitu kupën e botës, dhe ke kupa botës ke e vjatë. Se së është që ka bot diska Argentina, ma shumë se Franca. Shumicën e ndeshëve i ka fitu me penalti. Që njën konë një në existente, që s'ka post bëj me penalti edhe i ka dhurur e firë. Po, dhe nga din me anu. Po, na shkollën dikun e këna marë, së është e këna marë për dikuj tjetër. Po, na shta janë mësua për shqiptorve, ta europian. Po, dikush për dikuj, po. Po, shkojnë për instaloj mentalitetin tonë atje, atje, gjithka. Se i dion, falendroj shumë për zemërsesh, na shta të kena ngu të pak, po, të së nashe kusur, se na qështu e kena. Falemderit që i ndove që të kujtimet e tuat, mirat, hidrat, bukra, krejt, se jeta përbohët, jeta përbohët për këtë këtyne. Edhe nështë ta kë
dëshprimit, ka me konë motiv për dikën që më ndjek, edhe me marë mesajin tanë më ndjek ondrat e vetë edhe mos më nalë pavarësisht të gjithë shkafit. Përsa që si i vetëmi që nështa... Jo, ka shumë. Da, ke pas një ngjitje. Da, ke pas të ndjenë rrasë më thau që cima që u konë edhe një lejtore mirë, po s'ka posë. Për kroja, s'ka mujtë me arritë diçka me futbolin. Edhe ka mejtë me aktrim. Po, ka mejtë me aktrim, po edhe i ka arritë shumë me aktrim, po futbolin konë ondra ati që s'ka mujtë. A i me aktrim fakt një jetë ketëru e shqiptare mirë, për nëse ishë bërë një futbolistin mirë, nështë ta ishë një prej këtë botës. Normal. S'ke shmet i izolun, vesh në kufjet shqiptarë. Po, jo vesh të se di i vetë me nazakonisht edhe përmenim podcastet e tjera që kretna që vim prej katuneve të pak të na flasim për vetën tonë. I kem këto balafacimet, për shembull, unë dhe Albini jem para gjiku ka pjesa me letërsis, ka pjesa e gjuhve, s'kine me mujtë me bosen, në qdo sen që e nisim na kem fjallë, po prapë se prapë me takatin tonë mënohemi me hecë dhe sot mundi me mëri, ta shpedim që përnojmë në Kosovë dhe që shpërnojmë. Kështu që na për fund ju thojmë krejt aty në trive që kanë ondra me ndjek, ondrat e tyne, pa varësir gjithë shkofit. Edhe moto ja ke, me jop shpirtin fush, apo? Gjithë. Moto ja ju të Albin? Me jop shpirtin fush. Për Kosovë? Jo. Për Kosovë që të fund? Normal. Jo, mas mesajë që vetëm edhe se i dija, s'kam shumë shtu tjetër. Edhe më po thamë, jep në shpirtin fush, derin podcast në radhës, miru ta kofshim.